Si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit Me zemër të hapur, ku ditën e djeshme ju kam paralajmëruar për temën që do të trajtojmë ditën e sotme në këtë studio. Do të flasim pikërisht për vrasjen makabre të një 38 vjeçare nga ana e kunatit. Do të flasim për ngjarjen e rëndë të Paskuqanit. Por më shumë, le të ndjekim materialin prezantues të kësaj historie dhe do rikthehemi jo vetëm me nënën në mënyrë të drejtë për drejtë dhe ekskluzive, një ekskluzive që ka dhënë më parë edhe për gazetaren Doriana Bezat, por ka vendosur të flasim më gjerësisht ditën e sotme për shumë të pavërteta që janë thënë në media. Një histori e pazakon do trajtohet sot në studion e emisionit Me zemër të hapur në News 24. Nga histori njerëzore e emisioni do të përqendrohet tek situata e rëndë e aktualitetit, me vrasje që kanë tronditur opinionin publik, jo më larg se një javë më parë. Një krim horror tronditi Tiranën ku një grua 38 vjeçare u masakrua me mjete të forta nga kunati i saj, 34 vjeç. Ngjarja e rëndë ndodhi të njëjtën e kaluar, rreth orës 23:40 në një apartament në katin e dytë të një pallati të vjetër në zonën e Paskuqanit, aty ku jetonte viktima bashkë me vajzën 18 vjeçe dhe nënën e saj. Viktima është Enkeleda Çapoku, ndërsa autori dyshuar i krimit monstruoz, Erdet Çapoku, vëllai i burrit të saj. Ky i fundit u largua me biçikletë menjëherë pasi kreu krimin e rëndë, për t'u arrestuar më pas nga shërbimet e komisariatit nr. 4 pra një karburanti në zonën e Laprakës. Burime nga policia thanë se i dyshuari ka pretenduar se vrasjen e ka kryer në shenjë hakmarrje, pasi kunata e kishte denoncuar për përndjekje. Denoncimi ishte bërë 6 muaj më parë, ku ajo pretendonte se kunati e dhunonte psikologjikisht, e përndiqte dhe e fotografonte, kudo që shkonte me të bijën, dhe më pas fotot ja dërgonte në burg vëllait të tij, bashkëshortit e Enkeledës, duke sjellë probleme në qift. Gjatë seancës për masën e sigurisë që e la 34 vjeçari në burg, ai ka pranuar krimin, tha se nuk e mbante mend konkretisht ngjarjen. Në një rrëfim ekskluziv përballë autores së emisionit Me zemër të hapur, do të rrëfejnë detaje të pathëna për ngjarjen, nëna dhe kunata e viktimës, cila është e vërteta vrasjes makabre të 9 janarit dhe dinamika e saj. Për më shumë, ndiqni historinë. Kjo është kronika prezantuese e asaj çfarë do të diskutohet gjerësisht ditën e sotme drejt për së drejti në studion e emisionit Me zemër të hapur. Ju keni parë që në departamentin tonë të informacionit dhe në agjencinë e lajmeve BalkanWeb kemi pasur një ekskluzivitet të gazetares Doriana Bezat, e cila ka rrëfyer skemën e krimit. Por ndërkohë nëna do të hedhë detaje të tjera të një historie që çfarë ka ndodhur me kunatin dhe me të ndjerën, deri tek arsyet që çuan këtë të fundit për të ekzekutuar 38 vjeçare. Do të flasim se si është gjendja e vajzës së saj, aktualisht 18 vjeçare, dhe çfarë kërkon kjo familje menjëherë mbas vrasjes makabre të vajzës së tyre të Enkeleda Çapoku, 38 vjeç, nënë e një vajze 18 vjeçare. Me mua në studio zonja Xhevaire Fjolla, 61 vjeçe, nënë Enkeledës. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhe. Faleminderit, besu jetën. Ngushëllimet e mia të drejtë për drejta, ngushëllimet të cilat ja u kanë dhënë edhe paraprakisht, por po e bëj dhe publikisht. Do t'ju mungoj Enkeleda, aq më tepër ju keni qenë edhe protagoniste kryesore e vrasjes së saj, keni parë gjithçka me sy tuaj, por që Enkeleda vajza juaj ka dhënë shpirt në duart e vajzës 18 vjeçare. Nga ai moment mbesa juaj është në një gjendje jo të mirë shëndetësore, për cilën ne do flasim, por shpresojmë që ditën e sotme të kemi dhe atë telefonatën e shumë pritur nga dhëndri juaj për dhënë edhe ai detaje dhe arsye pse ka kryer vllai i tij pikërisht krimin horror që ka ndodhur vetëm të njëjtën e kaluar. Faleminderit që je me mua në këtë studio, edhe pse nuk keni kaluar atë ritualin mortor dhe zakonet që ka çdo familje shqiptare teksa largohet i dashuri familjes së tyre. Faleminderit që je me mua dhe zgjodhe pikërisht këtë studio për qenë e pranishme. Në krahun tënd është Hajrie Fjolla, kunata e të ndjerës. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhe. Djali Dajës Behar Deliu, përshëndetje zotrin, mirë se erdhët. Edhe ju ngushëllime të drejtë për drejta për humbjen e familjares tuaj. Faleminderit. Me mua në studio avokatja zonja Adriana Kalaja, përshëndetje zonjë, mirë se erdhe. Me mua në studio Aurela Agalliu, psikologja jonë e përhershme, përshëndetje Aurel, mirë se erdhe. Përballë jush opinionistja Helena Alilaj, përshëndetje Helen, mirë se erdhe, pedagoge në Universitetin e Durrësit dhe shkrimtare. Zonja Adriana do ndaloj dhe do marrë një
mendim paraprak për atë çfarë po ndodh së fundmi, çdo fillim viti, pothuajse kemi qenë së bashku në studion e emisionit Me zemër të hapur, në vrasjen makabre që i bëhen grave dhe vajzave shqiptare. Po kështu edhe ky fillim viti, një tjetër grua, një ekskluzivitet tjetër i studios e emisionit Me zemër të hapur vetëm 2 ditë më parë, ngjarja e Mallakastrës e shoqëruar shumë shpejt edhe me vrasjen horror të Paskuqanit. Keni një mendim paraprak për çfarë po ndodh në Shqipëri? Unë ashtu si kundër dhe juve, nënës viktimës dhe gjithë familjarëve i shpreh ngushëllimet e mia, edhe është një ngjarje që realisht na vret të gjithëve si nën, si grua, e shikoj si një precipitim i gjithë situatës që po kalon Shqipëria. Pa futur faktorët e ndryshëm të agresivitetit që po shohim dita ditës, mendoj se edhe gjendja ekonomike, financiare ku ndodhen familje të ndryshme, ka ndikimin e vet. Kjo nevojë ekonomike financiare, siç dëgjova para disa ditëve, bën që disa gra të kryen edhe vepra penale vetë në ato kushtet ekstreme për të qenë të përgjegjshme për të rritur fëmijët e vet. Siç mund të jetë dhe rasti i babait të viktimës, për sa kohë që nuk di rrethanat për çfarë gjendet në burg, po mund ta çojë në përmend se kushtet ekstreme të jetesës mund ta çojnë një familje që një krye familjar ose një bashorte që të merret edhe me vepra penale, siç mund të jenë dienia për një vepër penale dhe ke frikë të flasësh, ose organizimi, shitja, prodhimi i lëndë narkotike e tjerë. Në rastin konkret, mua më shokon sepse më duket sikur deja vu ne shikojmë çka ka ndodhur edhe në rastet paralele. Në 90% të personave, autorëve të kryerjes së veprave penale, janë persona të cilëve ndaj të cilëve gjykata ka dhënë urdhrin e mbrojtjes. Tani unë nuk dua që të bëj fajtor, po mendoj ose pretendoj që bashkë me viktimën, ne të gjithë jemi viktima e para, sepse mund të ndodhi në një rast. Dhe bashkë me fajtorin, autor është dhe shteti. Pse e them këtë? Një femër që shkon dhe bën kërkesën për të marrë urdhrin e mbrojtjes, nuk e bën për qef, aq më shumë kur e bën për kunatin. Po mendojmë se për bashortin një femër ka problemet e tjera. Kur e bën për kunatin, unë them se kushtet janë jashtë ekstremes. Atëre kjo polici nuk mund të marrë masa ndaj këtij personi që e persekuton, e përndjek, e vën në një presion të jashtëzakonshëm psikologjik. Nuk mundet policia e shtetit që këto njerëz t'i izoloj. Mund t'jenë edhe me probleme mendore. Janë rrezik për njerëzit. Pra zonja Kalaj, sa po mbyllet një ngjarje, harrohet, nuk merren përgjegjësi nga ana institucionale dhe shtetërore. Dhe ndodh ngjarja tjetër. Mirë, ne do t'i dëgjojmë me detaje se çfarë ka ndodhur. Sepse veprimet, prandaj them. Për fatin tonë të mirë kemi dëshmitaren okulare. Për mua shteti është bashk autor në të gjitha këto ngjarje. Mirë, ky është mendimi paraprak dhe ti e sheh që shteti është bashk autor në të gjithë këto ngjarje dhe duhet dalin përgjegjësit e vërtet. Kush është qëndrimi i psikologës Aurela për këtë fenomen në rritje me sa duket? Themi kjo, shpresojmë të jetë ngjarje e fundit, por nuk ndodh kështu, Aurel. Dëgjojmë ngjarje të cilat pasojnë dhe vijojnë njëra tjetrën. Dhe sidomos
gjatë fundit të sezonit korrik gusht, shtator, ose gjatë ndrimit të viteve dhjetor janar ndodhin të tilla raste. Në fakt e vis, unë jam paqë e shokuar sa mbar opinioni publik shqiptar në lidhje me ngjarjet e ditëve të fundit, kryesisht me ngjarjen konkrete cilën po trajtojmë sot, dhe nuk është absolutisht rastësi që kemi viktim sërish një femër. Unë kam bajtë qëndrimet e mia shpeshherë në lidhje me ngjarje caktuara, shkruaj shumë, e duar shumë femrën shqiptare dhe duar shumë që të ofroj një opinion i cili tjetë në mbrojtje të femrës shqiptare për shkak të kushteve që Shqipëria ofron për to, por në fakt unë do të quaja shoqërinë e ditëve të sotme më maskiliste se kur më parë. Dhe pse e them këtë? Sepse meshkujt shqiptar, duke pritur që ne të ndryshoj kultura e tyre dhe duke pritur që familjet shqiptare të induktojnë vlera tek meshkujt e familjes tyre, kjo gjë nuk po ndodh më. Femra vazhdon të shikohet jo si pranë, por si një objekt i cili duhet të përdoret gjithmonë nga gjenia mashkullore në interesat të tyre. Dhe aq më tepër kur kemi të bëjmë për një vrasje i cili vjen nga kunati. Ne jemi mësuar që në familjet shqiptare të marrin pjesë dhe të fusin hundë, do ta thoja gjithë familjarët në marrëdhëniet që kanë dy partnerët konkret. Dhe absolutisht që jo është shokuese, por është e jashtëzakonshme që të vitë ndjeki kunati nga do që t'i shkon, me pretendimin se ndoshta kunata, do më thënë gruaja e vllajt të vetë mund të tradhtoj atë, apo mund të bëjë gjëra të cilat mund të cënojnë moralin e familjes. Për mua ky është një justifikim i këtij veprimi të kryer, sepse të më falni shumë, situata juaj është shumë aktuale dhe ju ende nuk e keni kaluar dhimbjen, dhe unë jam e sigurt që derisa të keni jetën, kjo dhimbje do t'ju shoqëroj gjithmonë. Por mendoj që përtej kësaj historie ka gjëra të cilat nuk janë ashtu siç janë transmetuar, dhe nuk mendoj se arsyet kryesore kanë qenë pikërisht këto. Të shkosh të vrasësh një femër sepse pretendon se është prekur morali i familjes. Jo vetëm mendoj që ky person është me probleme mendore, gjë të cilën dua të kaloj te kolegja ime, në momentin që kërkohet një urdhër mbrojtje nga një femër, nuk duhet të lihet me haq, por madje kërkohet që nga organet kompetente të kërkohet një raport vlerësimi psikologjik për personat që kërkohet urdhri i mbrojtjes, dhe ne shumë mirë në këtë lloj sistemi mund të parandalojmë një krim, por nga ana tjetër mendoj se fshihen interesa personale të këtij personi kundrejt viktimës. Faleminderit Aurel për të kaluar po kaq koncize, të lutem Elen, sepse kemi shumë detaje të kësaj historie që duhet dëgjuar dhe më pas duhet vlerësuar nga ana juaj. Ti vetë si e ke parë ngjarjen konkrete? Në fakt, unë i kam ndjekur dhe nuk mund të ketë besoj njëri në Shqipëri që të mos përfshihet emocionalisht në situata të tilla. E vetmja gjë që do doja nga institucionet shtetërore është, sidomos institucionet e drejtësisë, të rrisin besimin tek njerëzit. Pastaj për pjesën tjetër të marrëdhënieve, ka shumë familje në Shqipëri të cilat janë ngurësisht të lidhura me njëri tjetrën dhe e mbrojnë njëri tjetrin, vllai e mbron vllain. Kemi patur dhe raste pafund në historinë e Shqipërisë që nëse ka vdekur njëri nga vëllezërit ose ka qenë në burg, në një farë forme përgjegjësia i vi vllait tjetër të kujdeset për fëmijët ose bashkëshorten e vllait, nëse është i ndjerë ose është me probleme të tilla ligjore. Me thënë, këto janë marrëdhënie të cilat janë ndërtuar ndër vite dhe ne nuk mund të jetojmë shumë larg njëri tjetrit dhe mos majmë po themi problemet e njëri tjetrit. Po lexoja dëshminë në polici, i cili është një individ i cili ka pirë dhe thotë kisha pirë deri vonë dhe pastaj shkova etj. Pra një njerëz i papërgjegjshëm, i cili dëmton. Nuk është problemi se vetëm tek viktimat të cilat janë pafund në Shqipëri. Problemi është te pasojat dhe te mungesa e besimit që kanë njerëzit tek njerëzit që i kanë shumë afër tek institucionet shqiptare, dhe në një farë forme sot jemi në një kaos besimi në cilin ne nuk gjejmë asnjë rrugë zgjidhje. I vetmi problem ose kërkesë do doja që institucionet shtetërore të kthenin ligjin me dënimin me vdekje, me patjetër. Do të thonë, ka njerëz të cilët
askush nuk ka drejt i marrë jetën dikujt në çfarë do lloj rrethanash. Domethënë jeta është dhuratë e Zotit dhe vetëm ai mendoj në kohën e përcaktuar, po prap nga ai, jo për ta lidhur me besimin, por ka të drejtë të vërë dorë mbi jetën e tjetrit. Domethënë një njeri përgjithshëm gjithmonë e jeton jetën e vet sipas formatit që mendon, sepse nuk mund të bëhet askush rojtar i askujt, sepse çështjet e moralit ndoshta mund të jenë çështje diskutimore, sepse ajo çfarë është e pamoralshme për dikë është shumë e moralshme për dikë, se ka njerëz që mendojnë që të punosh është e pamoralshme sepse gruaja duhet të rinë në shtëpi, ka njerëz që mendojnë se e pamoralshme është nëse ti shkon dhe në një udhtim, nëse shkon dhe rri në një periudhë kohe shumë të gjatë te nëna, sepse ndoshta ndjen më tepër ngrohtësitë e nëna se sa te kunati apo se sa te vjera. Domethënë çështjet e moralit nuk janë çështje të prera me thik dhe nuk ka një ligj të caktuar që thotë kjo është e moralshme dhe kjo e pamoralshme. Domethënë janë të ndara dhe nuk kemi përcaktues të moralit, Elen, në të cilin ne mund të bazohemi, mund të themi ka pasur apo jo ndikim, se nuk themi do të drejt në asnjë lloj rrethane. Ne kemi dhënë në fakt të gjitha, unë nëpërmjet kronikës së përgatitur nga stafi, ju të treja mendimet tuaja, atë çfarë keni dëgjuar deri më sot në media. Ajo çfarë është shumë sociale dhe njerëzore, sepse ne marrim si rast, ne kemi një viktim dhe kemi një dhunim në familje. Pastaj pjesa tjetër është komplet ndryshe dhe për këtë të vërtet komplet ndryshe janë familjarët të cilët po ka një të vërtet pandryshueshme, sepse ne kemi këtu një viktim dhe kemi një femër shqiptare e cila diskutohet në media dhe është komplet e pambrojtur. Do të thotë çfarë lloj versioni të japin familjarët, shokimit social nuk janë ndryshojnë dot sipërfaqen në atë çfarë është parë dhe dëgjuar deri tani. Ta dëgjojmë zonjën Xhevaire, e cila është karakteristike grua së fortë, e asaj nënës së fortë shqiptare, për që në studion e emisionit Me zemër të hapur, deri në minutën e fundit zonja Xhevaire kam pyetur në qoftë se përballon dot këtë transmetim, the do ta përballoj sepse media nuk ka thënë absolutisht të vërtetën e ngjarjes. Por unë të falenderoj që për këtë televizion, për agjensin e lajmeve BalkanWeb, për gazetaren Doriana Bezat, ti ke treguar skenën e krimit. Çfarë ka ndodhur me datën 9 janar vetëm të njëjtën e kaluar rreth orës 23 të mbrëmjes? Faleminderit. Atë natë, në orën 11 të darkës, ram në gjumë. Ishte momenti i gjumë i parë. E ka hap derën, na ka pa neve, na dritare që i këna fik dritët. Ka dalë diku o të apër. Ta ka thonë fikën dritët, tari se na kështë ndjek neve, 5 ditë të pra kështë dashme në vratë dërë për vitri me 31, e ka deklerua ndej në lagje me ca quna. Dhe ka shiku palatin, që s'ka pas njerës, lëvizje. Pastaj janë gjithë lërtë në katë dytë. Ka hap dere ka pas një shullë të vogël, të thjerë, se e dinte se ka pasnit një vit aty me ne, brënda. Dhe duke ditë rrethanat se si ishim ne, dhe ku rrinim ne, dhe si jetonim ne, e ka hap nga dalë derën e jashme, pastaj u fut të dera dhomës. Dera dhomës pa mbyll fare, si që i lejmë gjithmonë dyrët hapë, se s'na ngacmon të njëri. Aty pastaj e kam pa unë, kur u fut të dera brënda. U fut ishe vesh me kapush zi, me roba dzeza, doreza dzeza, punë e maj me dzeza, ne pa drita. Aty erdi direkt të krevati im. Edhe me qëlloj disa herë, më kalon pa ndjeja. Duk me lonë mu pa ndjeja, pastaj nuk kam di gjo se qash bo më të tje me vajzen. Pastaj ka godit vajzen, është hongër me vajzen. është përleshë vajza, ka tentu sheje që këna patë të gishtërive të në murmigja, ka tentu vajza të ngrihet, se ka thonë maman ma vravi. Tani edhe me mu duke më vra, tani do më vrazi vajzen. Ka tentu të ndezi dritën, aty i ka prej damorët me thikë. Pasi e ka godit me lefë mbrapa koke. Pastaj e ka godit disa herë me thikë në zemër, me ataj tubin që ka pas, e ka qake pjesa hundës e këtë. Aty pastaj goca ka ra pa ndjeja, ky ka pa gjakun ndosh largu. Kur unë grita unë që merdi mendja, e kam pa gocën shtrit e dera aty la prej gjaku. E ka pa kështu i në keleda kështë vdek. Vërtita 2 herë ke dritare e tira kësaj të nusës. Hajrije, këta akoma s'pa gjosh një gjosh s'pi jep të kon, njëri se nga vje zëri që bërtet. Aty kanë dalë se e të shmendur, na shkallët poshtë, zbrita poshtë e shpia ime në katë parë ku jetoja me qunat. Dolën qunat, erdi lagja komplet pastaj, pja ishte gjithë ngjarja, masakrën që bëri qelpsira. Ishte masakrë që vrau një vajzë,
që ushqen të fëmin punon të në fabrik, e hante bukën mi kokërves që kur sente për të majtë burin në burg, edhe vajzën që kishtë në shpi ishte me qera, logoriste rogën 300.000 lekë që merte, t'ja kalon të me ekonominë e dobë. E si ashtrin të dorë njëriot ishte vajzë, jëse ishte e imja, dhe më shpirtën ishte nuk jam që me latë mu shumë na muabetet, ishte vajzë e mrekullueshme. Ishte e dashur me shoqërinë, e dashur me punëtorët, me lagjen, bon të kryt lagja mas e nkeledës. Ishte vajzë e ndershme, jej morale si që thot ai qelbësira. Konflikti mes qiftit ishte shumë i mirë. Atëherë, po flet për marrëdhënien e Nkeledës, po flet për marrëdhënien e Nkeledës me bashortin. Të lutem, më vjen keq që të ndërpres në këto detaje horrori edhe pse mesditë ku të gjitha familjet shqiptare, gjitha institucionet fokusohen në televizionin News 24, se është televizioni më i madh informativ në vend. Unë kam atë telefonatën e shumë pritur nga Eltoni, drejt për së drejti nga qelia e burgut ku ai ndodhet prej 7 vitesh, i kanë mbetur pothuajse edhe 2 vite e gjysmë, është bashorti i të ndjerës Elton Qapoku në këtë lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje Elton. Halo, përshëndetje. Në ratë të parë të falenderoj që u bëre pjesë e studios emisionit Me Zemër të Hapur, për dhënë dhe ti versionin tuaj. Është masakruar bashortja juaj, por ndërkohë autori është vllai juaj. Atëherë Elton, si e morët vesh ngjarjen, ju lutem? Halo, përshëndetje, nga të parë për emisionin.